Në rrugtimin e jetës sonë me njerëz të ndryshëm, disa i harrojmë shpejt, të tjerë disi më vonë, vetëm sa të pakt mbeten në mendje dhe në zemër. Kur rri me të tillë njerëz, e ndjen veten personazh të një rrëfimi të përditshëm, nga ata që i ndodhin gjithkujt, por pa u kuptuar. Këto copëza jetësh ndërrohen në tregimet pambarimt, janë nga ato lloj rrëfimesh që i shënjojnë si kohë e jetuar. Ata që e kanë njohur kujtojnë se Shyqyri Mahmudaj apo Qyli, siç e thrisnin shkurt, ishte inxhinier mekanik i aftë, drejtor i suksesshëm në uzinën e goshbuloneve, fabrikën e qelxhamit dhe fabrikën e letrës, se ishte organizator i talentuar, novator vizionar, komunikues i këndshëm, dashamirës e human me punëtorët, familjar i rregullt, me moral shumë të lartë, mik i përhershëm i librit, pasionant i admirueshëm i sportit dhe i kulturës. Gjirte ke çdo njeri anën pozitive që kishte ai person. Duke ngaherë me shaka, ngaherë me aftësi, ngaherë me shpjegimin, edhe asnjëherë në fytyrën e personit. Këtë e ka pas dhunti. Ka pas i mjeshtri komunikimi të jashtëzakonshëm. Ishte burr i vendosur, i ndershëm, vetën e litë pa jo, zemrën e kishte shumë të madhe. Po atë njeriu të keq si ka bërë asnjënit, vetëm mirë. Babi im ka qenë një person shumë i veçantë. Për mu ka qenë gjithçka. Dashuria im parë. Shumë i dashur, shumë i sjellshëm. Qyli ka qenë njëri i drejtë, njëri i pastër, njëri i mirë. Pastaj u rrit të bo në shkollë doli mirë këtu. Baba dhe vllai mo i drejtun me shku në shkollë në Tiranë. Qyli. Atje shkoj në Tiranë, shkoj në shkollë, doli shumë mirë. Vinte. Mirë e kalante me ne, sidomos me mu i kishin e vetme. E kalante shumë mirë, në problem në hati kishe, e ftiqe më tepër me Qylin. Unë si nip, kanë ne shumë me dajnë tem, me gjë që i pari i fëmijëvet, edhe ka pas veti dhe karakteristike veçane, ka qenë shumë humanitar. Jo vetëm për rrethin e vetë familjar, por për gjithë qytetin nga vajës, e për gjithë punojësit. Se hiqet e kohë, po shoj qika daj, thate se këto ka ba, mas mund ka des mund, dhe shkel dhe ka hekum të regon dhe gjithë reglët e fabrikës financën. Ja për shpërblim se di ka babë spital. Origjina e fisit Mahmudaj na shpihen qytetin e Elbasanit. Dikur ai fis mbante mbiemrin Pepa. Për ngjitja e emrit të tij Mahmud me ofiqin Agaj, në formën Mahmud Agaj, ku me kalimin e viteve bie rrokja Ag dhe mbetet Mahmudaj, do të zëvendësonte mbiemrin e vjetër Pepa, që nga ajo kohë kalku gjuhësor Mahmudaj shënonte emërtimin e ri të fisit. Nga kjo pemë fisnore vjen Shyqyri Mahmudaj. Ai lindi në Kavaj me 8 shkurt 1939. Arsimin 7 vjeçar e kreu në vendlindje. Ishte dëshira e vëllait të madh Rifatit që dhe Qyli, si që të rrisin familje të ndihte mësimet politikumin 7 nëndorin në Tiranë në degën mekanike. Nga kujtimit e Qylit mësohet se atë shtator të vitit 1953, nga Kavaja që nëregjistruar politikumin 5 vetë, Qyl Mahmudaj, Kozma Moqi, Suliman Deliu, Namir Tabaku dhe Zydiqi Hajaj. Të gjithë ishin adoleshent, 13-14 vjeçar. Ai kishte kujtimet paharruara nga jeta konviktore, shumë mall për shokët, për mësuesit. 4 vjet të shkollës betonuam një miqësi, shoqëri që kaloi dhe në vllazëri. Dhe sot e 60 vjet jemi po me të njëjtat ndjenja të miqësisë, të dashurisë, të respektit, tashi që kalon dhe tek njerëzit e tij. Ai përçoi ndjenjat e mikpritjes kavajse, të dashurisë dhe të miqësisë së kavajsve, që
u forcuan dhe u tejkaluan në punën e tij, vetëmohuese në disa ndërmarrje. Bashkë me mua kemi qenë gati kolegë dhe në komunikim të përhershëm. Në çdo veprim të tij ndjehet me gjithmendë ndershmëria e atij njeriu, besnikëria e atij njeriu, dashamirësia e atij njeriu. Dhe atë që na jepte neve shokëve, ja jepte edhe familjes tij, ose atë që jepte familjes na jepte edhe neve. Dhe gjatë gjithë kohës që neve kemi qenë me atë, tek ai kemi gjetur njeriu më të mrekullueshëm që krahasim nuk mund të bësh krahasim, por ne vedonim që pak a shumë të shëmbëllenim si ai. Maturantët e 1957 të degës mekanike të Politehnikumit 7 nëntori për vjetorët i festoi së bashku. Qenë një brez i shëndetshëm dhe i suksesshëm, u bën teknik të talentuar, shpikës, inxhinier, krye-inxhinier, shkencëtar, pedagog, dekan, drejtor, funksionar të administratës shtetërore, por gjithnjë mbetën miq. Miqësi 7-18 vjeçarësh, pa mëri profesionale, një brez që i vuri shpatullat ndërtimit Shqipërisë në të gjitha fushat, u lanë fëmijëve të tyre një emër. Gjatë ardhjes atij në fabrikë, çdo gjë ndryshoi. Ndryshoi nga pikpamja realizimit planit për detyrimet e shtetit, ndryshoi edhe për pasërtinë e fabrikës. Ai çdo mjes vu si detyrë që administrata në mëngjes të vinte 20 minuta qerekore përpara për të bërë pastrimin e sektorit ku jetonim, ku punonim. Edhe e bëni ligj edhe për repartet e tjera të fabrikës. I donë të ato pemë, ato lullet. Klas, gjithë ditën do fliste me kopshtarin e dje, te lullin bëne kështu, te kështu. Do lyeshin gjithë bordurat me gëlqere, pemët me gëlqere. Për ditë, ishte plan, duke fillu nga administrata dhe ke punëtori më i funit. Do dishin mjes, do lashin rrugën, do pastrojshin të ashtu. Shyqyri Mahmudaj e ka vjoftë në vite shumë për para, rrjedh nga një familje artizanati, një familje patriotike, një njeri i ditur, që i zgjidhte problemet e punës, që ishte i dashur dhe shumë punojësit, i mbante afër, i këshillote, i mësote dhe i drejtonte që të realizonte detyrat e planit të punës. Frikën mbaje për vete, frymëzimin ndaje me të tjerët. Kjo ka qenë motoja që e ka udhëhequr gjatë gjithë jetës Shyqyri Mahmudaj. Ai punoi si drejtor në të gjitha ndërmarrjet kryesore të qytetit, në uzinën e goshbolonave, në fabrikën e lecës dhe në fabrikën e qelxhamit. Shyqyrin e kanë dashur të gjithë, jo se Shyqyri ishte profet, jo se ai ishte i përkryer, jo se ai nuk ishte tmeta. Në të gjitha kujtimet e miqve dhe bashkëpunëtorëve theksohen vetëm dy cilësi të tij: aftësia menaxhuese për drejtuar njerëzit e prodhimin dhe humanizmi i tij pazakontë. Shyqyri Mahmudaj ne kemi njoftë në fabrikën e letrës, kemi punuar bashkë për disa vite, ai në pozicionin e drejtorit, unë ishe në pozicionin e përgjithësit të fabrikës, më vonë në pozicionin e kryenxhinierit. Shyqyri kishte disa cilësi të veçanta si drejtues, ishe komunikues me njerëzit, i thjesht dhe i palor në punë. Kishte një veti që punën për sot nuk e linte nesër dhe krynte në moment çdo situatë që dilte, ishte i gatshëm dhe në çdo orë, në çdo kohë të ditës dhe të natës, ai ishte i gatshëm që të vinte në punë, kur kishim probleme të ndryshme, defekte të ndryshme. Në vitin 1972 jam emëruar në uzinën e goshbolonave Kavaj. Drejtor ishte Shyqyri Mahmudaj.
i cili në momentin që unë u paraqita në drejtorinë e Nërmarrës, me ka prit me një përzemërsi shumë të madhe. Në fillim, me pyeti për jetën studentare, për praktikat që bojmë ne, për arsye se uzina Gordës do të ndërtote një laborator kimiko-fizik. Me këmbgulin e tij, me punën e tij të palodhur, me ndihmën time, ne ja dolëm banë që ta ngrem laboratorin në kushtet më bashkëkohore. Ai la gjurmë në të gjitha ndërmarrjet ekonomike ku punoi. Uzina Goshbulonave në drejtimin e tij u zgjerua aq shumë sa mori përmasat e një kombinati mekanik. Fabrika e letrës eksperimentoi dhe prodhoi artikuj letre që vinin nga importi. Fabrika e qelxhamit u zgjerua me linja në parte të reja, numri i fuqisë punëtore u dufishua. Shyqyri Mahmudaj u tregua kudo dhe kudoherë një menaxher i shkatët. Ai e pa ty kuptuar se çështja më kryesore për një menaxhim të suksesshëm ishte shembulli personal për të tjerët që duan të ndjekin. Ai e dinte se çdo veprim që ndërmerrte ndikonte tek punëtorët, personeli inxhinierë teknik, të administratën në punën e tyre të përditshme. I qante hallën e njerëzve, sidomos të punëtorëve, të punojësve që kishin probleme të ndryshme, që tasoj ai ishte i gatshëm edhe bante çmasi në majna kuadrit ligjor që ishte, ai do ta qante, do ta krynte hallën e punonjësit që kishte. Edhe këto betijet e çun edhe më përpara. Kohën kur ishte drejtori në njërin teatrin aty, shtëpia ime ishte si shtëpia e kryetarit të komitetit, me fjalë, vinte një që kërkonte punë, një tjetër që kërkonte hallë, një që nuk ishte bukë, një i profesor që u qante që nxënësi nuk i kishte shkuar në shkollë. Një tjetër me fjalë që kërkonte mobilje, një tjetër që thonte kam gotën shtatzor, nuk e qis do të prej shtëpie, po mirë mobilje se do të martoj. Një tjetër që kërkonte naftë, benzinë, se kam gruan shtatzor da çoj sonte në Durrës. Nga më të ndryshmet, unë nuk e di se ç'të them me fjalë. Vijen kur kishin hallë, po i sjarante. Nuk u mërziste kur. Hajde po të ulu, çeke, jo. Kur kishe gabim vete pranonte. Kur s'kishte, e marrë aja në ikte. Është bërë shumë e njohur shprehja e Shyqyrit, inxhinierët e mi janë më të mirët e Shqipërisë. Kishte një besim çuditshëm në aftësitë e tyre. Fliste në superlativ për vizionin shkencor dhe cilësitë inovative të inxhinierëve Orez Donato, Kozma Moçi, Miljad Kuromeno, Farodin Shjuti, Sulejman Deliu e shumë të tjerë. Ai ndërtonte marrëdhënie të përgjegjshme me stafin e tij, duke demonstruar gjithmonë përkujdesje, bashkëpunim, respekt, besim dhe harmoni. Ishte një organizator i jashtëzakonshëm. Kam pa edhe drejtora të tjerë që ishin para Shyqyrit dhe mbrapa Shyqyrit, edhe Shyqyri ka spikat për mendimin tim. Mirë të vesh nga bilancet, mirë të nga ekonomia, mirë të vesh nga normimi i punës, mirë të vesh nga remonti, mirë të vesh nga gjitha drejtimet që kishte, ishte inxhinier i marrumën për atë punë që ishte e ngarkuar. Njëri i tërës se përqafonte terren. Ne filluam të bëjmë edhe projekte për disa linja, si që ishte linja e sulfatit, linja e fosfatit, linja e galvanizimit, duke përfshirë zingimin, bëm zingimin elektrolitik të telit dhe komplet gjithë analizat e kaldajës, duke filluar nga qemyri, me ujë, me gjithë parametrat që u dojnë për kaldajën. Shyqyri Mahmudaj e vlerësonte shumë punën në skuadër, duke u kujtuar dhe krijuar mundësi të tjerëve në staf për të bashkëpunuar më efektivisht me njëri tjetrin. Në këtë mënyrë, njerëzit ndjeheshin më efektiv, më krijues e më produktiv. Ai e kuptonte dhe njihte aspektet financiare të prodhimit.
dinte të krijonte një midis pune ku njerëzit të ndjeheshin mirë moralisht dhe të motivuar për të realizuar detyrat e planit. Kishte intelekt të admirueshëm, krijues e shpërthys për të dalë nga çdo situatë e vështirë. Ai dinte se njerëzit nuk janë perfekt, ashtu si dhe ai vetë. Ai dinte se qenit njerëzore nuk janë si makineritë e përsosura. Ai dinte se ata edhe lëndohen, edhe lodhen, edhe bën kërkesat pazakonta, edhe marrin vendime jo gjithmonë ato që duan për momentin. Ai bënte të gjitha përpjekjet dhe ja kishte arritur të njihte deri në detaje gjendjen ekonomike të punëtorëve, familjet e tyre, punët dhe hallet e tyre, konfliktet që mund të lindin në punë. Shyqyri Mahmudaj ishte mendje hapur, pranonte këshilla nga bashkëpunëtorët, sidomos për vendimet e rëndësishme. Ai asnjëherë nuk thonte se ky apo i projekt ishte i veti, ndonse shumë prej tyre ishin idetë e tij. Telefoni familjes, për shembull, telefoni në shtëpi binte çdo lloj problemi me fjalë. Në 5 mesditë është drejtori, 7 mesditë është drejtori, në orën 11 natës është drejtori. U merrte për problem që kishte ke qelçi, një tjetër ke goshta, një që roja operative, një tjetër që thonte alarm, një thonte të shtrui punëtor. Një nuk e transportojnë dot për shembull në njërin tjetër në ambulanca nuk punon në epi çik zugun e fabrikës. Është qik e pabesueshme ti tregosh të gjona në kohë sotme, po janë gjitha të vërteta. Nimonte ato që kishin nevojë. Sa raste kishim vdekje prindis e baballash ose nanës ose motër, ne u gjinshim pronto për ta ndihmuar financiarisht personin që i kishte ndodhur fatkeqësia. Asnjëherë s'ka qenë ke e keqe, por gjithmonë ke e mira. Me punëtorët, ai ditët komunikate, me kuadrat ditët komunikate. Dhe fitonte zemrën e punëtorit dhe zemrën e kuadrit. Ishte njëri i papërtushëm, orar pa orar. Bante organizimin e punës, rrinte vetë në kryet të punës, mbledhte specialistët, punëtorët, ata që u dushin dhe ishte vetë në ballën e punës, jepte shembullin vetë, që të jepte kuraja punëtorëve dhe specialistëve që të krynte punën sa më shpejt. Sukseset ishin të gjithëve, ndërsa përgjegjësitë për mos realizimet ishin të tija. Janë të paharruar edhe mbi njerëzore mundimet e tij për të siguruar lëndët e para ndihmëse për esurinë e prodhimit ditën dhe natën, kohë pa kohë. Aty e gjeje në Vlorë duke shoqëruar gjatë gjithë rrugës makinat me sodën e lëngët kaustike që mos ja merrin ndërmarrjet e tjera, apo nga sharrët e Laçit për lëndën e Ndrurit, apo në Fier për sorarin e furrave të qelqit. Dhe në këtë mori hallesh, sapo hynte në fabrikë e pritnin 1000 kërkesa nga punëtorët, bashkëqytetarët për hallet që kishin. Dikush kërkonte kozh, një tjetër letër, dikush karrige, dikush divane, dikush tavolinë, dikush mobilje, gati mbante. I donte shumë njerëzit që punonin. I respektonte, i vlerësonte. Kishte një aftësi të jashtëzakonshme organizuese në fabrikë. Ai nuk mund të lejonte që në fabrikë, për shembull, ndalonte 1 orë. Absolutisht. I hypte makinës, do ta gjente lëndën e parë sikur të ishte në fund botës. Natën ikte nga shtëpia në shkote aty ku kërkonte gjëna që i merrin në fabrikë. Natën. Për ju natën ikte. Unë së që thoi unë vetëm. Ishte i njëri me zemrë të madhe. Dhe i ndihmonte shumë punëtorët në realizimin e tyre, në sjelljen. Bile ka qenë një rast që 2 punëtorë bën një ngridje në vogël njëri me tjetrin, ai ta bën si drejtues, i blodhi, u foli, i pajtoi njëri me tjetrin dhe kështu që ato më vonë bën punëtorë shumë të mirë të dalluar në realizimin e detyrave. Disa herë kanë ardhur për shembull që disa i kontroll nga Ministria e Rënë atëherë erdhën ke letra, unë kam qenë prezant. E një boni përshtypje që kërkojshin drejtorin, ai i tho urnoni, i tho që doni ato e pa një person me fjalë me këmisën me i përparë se dogu. E ke përshtypje i tho e përsëritje, kërkojshin drejtorin e fabrikës. Unë jam thonë, nështë thonë jam me xhaket dogu, thonë njërën tjetër në tjetër, po shpirtin e kam ai që drejtoj këtë fabrikë. Unë jam drejtori i fabrikës.
I pëlqen dhe thjeshtësia. S'ka qenë mikë pritës, të ndëgjonte, vinte i tjetë e ndëgjonte që halli kishe, që halli s'kishte, edhe u ndajte puna. Jo me ja prish, po me ja gëdit edhe, jo një fish, po dhe dy fish, po ka pas raste. Kemi pas raste që kemi pas shtru në personatariume kështu, se regullisht e jipshim një herë shpërblim. E dëtërojshim përsëri Komitetin Profesional Ndërmarrjes sektorit, bote kërkesë tjetër, jipshim edhe rastin dy. Ka pas edhe rastet të treta. Vetëm për t'i bërë mirë punëtorëve. Për të gjitha sukseset e ndërmarrjes, Shyqyri asnjëherë nuk merrte pamjen e një heroi. Ai kishte fituar një përvojë të jashtëzakonshme në punë të ndryshme. Ai e dinte se pushteti i kohës sukseset i përmendte sot e i harronte të nesërmen. Përvoja kishte mësuar se kishte apo jo faj, barre përgjegjësisë binte gjithnjë mbi drejtorin. Ai ishte përgjegjës për veprimet dhe rezultatet e ndërmarrjes, ndaj edhe gjithmonë dilte në balë të tyre. Kushdo që e shihte në atë gjendje raskapitse, mund të kuptonte hallin e tij, por nuk arrinte ta përjetonte atë. Ky njeri i çuditshëm, që e kishte hobi punën, të nesërmen do të vinte në zyrë, ku e prisnin jo vetëm përgjegjësit e repartit për problemet të ndryshme të prodhimit, por edhe shumë hallexhi. Ku e gjente tëra atë energji ai burr me trup mesatar, që i rregatinte her pas here qerpiku i syrit të majt? Rinovimin e donte shumë. Thonë, aq më shumë gjona shtojnë, aq më shumë mirë të punojnë kalamojt tonë. Aq më shumë njerëz të fusin punë. Atë e ka pas me fjalë. Bile mos gabojmë në fjalë herë ku kam folë me intimitet, i pa shkujt me mbledhë që nuk e gjetët më në fjalë, duket se në kavaj ka fut gati 1000 persona në punë. Ka qenë gati 937, mos gabojmë. 1000 persona. E ne kishte i pikë dobët që nuk ja kishte arrit dot, se nuk e di në kavajën atë kohë duket se ka qenë më shumë se 1000 familje. E ne kishte edhe idenë vetë që donte të fuste një për shtëpi. Nuk kishte asnjë dilemë, domethënë nëse ti do bëje punën, edhe mos t'jepte një orë jashtë raj, domethënë, që ta bëje punën me qejf. Sikur natën, 12 natës, në 3 natës, po të kishte defekt, do shkoje se s'ban atje. Në vizitën e kryeministrit, ne kishim një veturë Varshava. Ajo vetura ishte mblu për arsye se ishte dhënë urdhë nga organet kompetente që mos të përdorej për qëllime furnizimi, lëvizje të drejtorit dhe të kuadrëve të tjerë. Drejtori e kishte mblu me një mushama, me met shellë e pa. Dhe thë që është këtu, i thë është makina. Si bëhet puna? Ma mirë me makinë, apo ma mirë pa makinë. Shyqyri, me atë zgjuarsinë e vetë, me atë babagjanlikun e vetë, i tha, shoku kryeministër, ma mirë pa veturë. Bravo, thë. Edhe në atë moment, ai e dha orientime që të vinë gjithë drejtorët e ndërmarrjeve të Republikës, të vinë në uzinën e Gojës, të marrin shembull nga uzina e Gojës dhe e quajti Universiteti i Kavajës. Për këtë ka merita të veçanta Shyqyri Mahmudaj. Shyqyri Mahmudaj e kishte hobi punën, dhe ky njeri me energji të pashteshme ishte edhe mik i artit dhe i letërsisë. Të gjithë e kishin njohur Shyqyrin si drejtor të aftë dhe njeri shpirtmall, por shumë të rrallë janë ata që e dinin se drejtori i suksesshëm i uzinës së Goshbulonëve, i fabrikës së letrës dhe i fabrikës së gjelxhamit, inxhinieri mekanik Shyqyri Mahmudaj e donte edhe letërsinë e sidomos poezinë. Kishte një shije të hollë artistike. Unë atë kohë shusha. Poezi, prozë, të shkurtën artistike, ai e ndjente dhe jepte mendime të veçanta dhe mund të them plot gojën kompetente për libret. Në këtë kuptim, unë jam mirënjohës kujtimit të atij burri, kuadri, që me mendimet e tija modeste, por shumë të pjekura, në vazhdën e punës time si krijues, më ndihmoi. Dhe jam mirënjohës. Grupet artistike
Për do vdisë, shka të për ditë, më zgrupe, ku të shkem sot, ku do bëjmë sot, dhe më ishte qitesën në marja vetëm për planin, për punën, edhe për dëfrimin, u mirët edhe me atë punë. Ne kishim atë repartin që mentën që halme, kishim dhe si fund fare, pa të mbo bibliotekën. Të gjitha libra që blene, mi grumullojme, edhe kishim një përgjegjes, ka qenë Hasan Korbi, përgjegjes për librat. Shka të i bletë ato që dushin, ato që ishin të kosë. Bëra studimin e kartelave të lexuesve të saj. E veçova një kartel se më bërë shumë përshtypje. Më tërhoqi jo vetëm emri i lexuesit, i cili ishte shkruar në të, por dhe titujt dhe sasia e librave që ishin brenda kartelës. Më pas konstatova se Qyli, drejtori i fabrikës së Qelq Xhamit, njeriu i shumë hallëve dhe i shumë problemeve në fabrikë, gjente kohën për të lexuar e për të shpjetuar libra artistik dhe tekniko-profesional. E dëshironte artin, e kishte shumë qejf. Edhe do të krenoheshe që familjaretës zinte gjithmonë vend parë, po edhe e dëshironte ky vit. E në gjithmonë merë vend parë, mos harrosh, pa tjetër drejtori thonë. Pas viteve 90, fëmijët e Qylit emigruan në Itali. Pas disa vjetësh, edhe ai me të shoqen, behien e u bashkuan në fëmijët në Bergamo. U larguan me një peng të madh në zemër, ku shikonte në shkatrimet të mëdha të pas 90-s, e ndjeu veten shumë të lënduar. Gjithë ai mund 50 vjeçar nuk ekzistonte më. Tani që ai vajte në emigracion, me shokët dhe miqtë e tij të dikurshëm takoheshin më rrallë, por telefon flisin gjithnjë. Në 6 mujorin e vitit 2006 Qyli u sëmuran. Shoku i tij më i ngushtë Viktor Moja kujton, kur mora vesh sëmundjen e tij në mushkëri, në telefon i kujtova një barsolet për një kuadër të asaj kohe që hiqe shpesh i sëmur. Ai qeshi. O Viktor, më tha ai, ne kemi përballuar diktaturën edhe mos përballojmë sëmundjen. Do ta mposhtim, tha ai duke qeshur me atë zërin e tij karakteristik. Mirë po, nuk ndodhi kështu. Shyqyri Mahmudaj bënte pjesë tek ato njerëz të cilë me ikën e tij nga jeta nuk humbi, si shumica e njerëzve humbasin. Ai për shkak të vlerëve individuale që kishte. U lodh shumë, se bën njëri punën e atij se ka qenë buvim. Shumë persona më nalin për shembull në njërin tjetrën ty. Unë i përshnes. I përshtysh të janë më thonë disa nuk njohin, mbas 20 vjetësh, mbas 30 vitesh që kthehesh këtu më thonë në fjalë që ku quneli më babë, që më daj. Nalin, në tonë atë që babë ke pas. E nuk thëmë lumaj për shpirtin e vetë. Nuk ka për të eshtur. Do mungoj gjithmonë. Derisa të kenë frym. Shyqyri Mahmudaj e dinte më së miri se për të qenë i lumtur nuk është domosdoshme të arrijmë mjaft të mira materiale. Shyqyri Mahmudaj gjithnjë do të na kujtojë portretin e një njeriu që vjen në këtë botë dhe le gjurmët e tij. Do ta krahasojë atë me një luftëtar të heshtur, nga ata që nuk i trembën luftës, nga ata që gjithë jetën e tyre shndërrojnë në betejë të përditshme, nga ata që vetëm fitojnë e nuk dorëzohen kurrë, nga ata që luftojnë për ëndrat e veta, nga ata që u dridhet zemra për të varfërit, nga ata që u dhem shpirti për të vuajturit, nga ata që este përpara me hapa të sigurt, nga ata që nuk rrëzohen për tokë pas goditive nga do që vjen, nga ata që nuk gënjëzohen para vështirësive të jetës. Shyqyri Mahmudaj ishte i tillë sepse ai u përkiste atyre njerëzve që nuk kanë brenda vetes një ngjyrë të vetme, por një ylber shumë ngjyrash.